Forcat izraelite të mbrojtjes njoftuan se avionët e saj luftarakë kanë goditur 250 objektiva të Hamasit në Gaza gjatë ditës së kaluar, duke përfshirë qendrat e komandës, infrastrukturën, tunelet dhe raketat. Marina izraelite shkatërroi veçmas një pikë lëshimi të raketave tok-ajër të Hamasit në zonën e Han Yunis të Gazës. Trupat dhe tanket izraelite kryen një sulm të shkurtër toksor në veri të rripit të Gazës gjatë natës, mes të mërkurës dhe të njëjtës. Ushtria izraelite tha se goditi disa shënjestra të militantëve në mënyrë që të përgatisë fushbetejën për pushtimin e pritshëm toksor të enklavës, pas më shumë se 2 javë bombardime shkatërruese. Sulmi ndodhi një ditë pasi Kombet e Bashkuara paralajmëruan se agjencisë së vet humanitare i është mbaruar pothuajse tërësisht karburanti në rripin e Gazës, duke detyruar atë t'i paksojë tejmase ndihmat në këtë territor, i cili është plotësisht i rrethuar, që kur Hamasi kreu sulme të përgjakshme nëpër qytetet e Izraelit jugor në fillim të këtij muaji. Spitalet në Gaza kanë shumë vështirësi për të trajtuar të plagosurit për shkak të mungesës së barnave dhe karburantit. Zyrtarët shëndetësor thanë se numri të vdekurve po rritej shpejt, pasi Izraeli s'po i ndalte bombardimet. Ekipet e shpëtimit nxorën trupa të vdekur dhe civil të lënduar, përfshirë disa fëmijë nga rënojat nëpër qytetet e Gazës. Presidenti amerikan Joe Biden dënoi sulmet hakmarrëse nga kolonët izraelit ndaj palestinezëve në bregun e pushtuar perëndimor. Sipas tij, këto sulme po i hedhin më shumë benzinë zjarrit në lindjen e mesme, ku situata është tensionuar që nga sulmet e Hamasit. Presidenti amerikan deklaroi se pasi të përfundoi konflikti Izrael-Hamas, Izraeli dhe palestinezët, si dhe partnerët e tyre, duhet të punojnë për zgjidhjen me 2 shtete.